Nga protesta e 15 para bashkisë të Tiranës, Belind Këlliqi vjoj akuza ndaj SPAK dhe Erjon Veliajt. Si pas ti, Altin Dumani vjon të amistoj kryen e bashkisë të Tiranës. Madje dhe arrestimin e ish ministrit Ilir Beqaj e shesi pjesë të një plani. Arrestuan dje në një show të turpshëm, madje dhe me porosit Erjon Veliajt, Ilir Beqen, për çfarë arrestuan? Arrestuan për qindra milionet e sterilizimit, apo për fatura restorantësh? Jeni njohur në media me lajme se janë ndëshuar masat e sigurisë për Erjon Veliajn dhe 18 hajdut të tjerë për afer në inceneratorit. Dhe çfarë ndodhi? Me njëherë SPAK-u, Altin Dumani, prokurori Premçi, i mohuan këto masa dhe i amnistuan hajdutët. Antari kryesisë së Partisë Demokratike shpjegoi se prangosja e Beqajt është bërë për të hequr vëmendjen nga një vendim i gjykatës së apelit për krimin organizuar dhe korrupsionin, që orientonte SPAK të hetonte dosjen 5D si grupi strukturuar kriminal. Sepse përmbushin të gjitha kushtet për të konsideruar tillë, sepse të paktën në 7 vite kanë vjedhur 30 milionë euro përmes 45 tenderave. Dhe ndërkohë Altin Dumani dhe SPAK-u asë nuk lëvizin gishtin, mbrojnë nga mëgjesin darë Erjon Veliajn, mbrojnë drejtor të korruptuar. Këlliqi njoftoi se proteste javës arshme nuk do të zhvillohet para bashkisë, por do t'i bashkohet asaj kombëtare para kryeministrisë, e cila do të mbahet të njëjtën 11 korrik në orën 20.